Këto pamje I takojnë kolektorit të ishkonetës, I cili komunikon më pas me të gjithë sistemin kullues të Durrësit. Shtrati I këtij kanali kullues vijon të jetë të mbushur me papastërti të gjitha llojeve. Mbeturinat urbane ja kanë zënë frymën këtij kanali, shtrati I të cilit është mbushur nga depozitimi I vazhdueshëm I plehrave. Një situatë e tillë krijon jo vetëm një problem të mpret mjedisor për këta banor të rinj të Durrësit, por mbi të gjitha rrezikon jetët dhe pronat e tyre nga ndonjë vërshim I mundshëm I ujit në rast të shiut të rrëmbyeshëm. Në zonë mungojnë koshat e hedhjes së mbeturinave dhe banorët në jo pak raste I bien shkurt, duke I depozituar këto mbetje në shtratin e kanalit, shtrati I cili ka humbur parametrat e tij teknik të sigurisë. Fillimisht pastrimi I mbeturinave dhe më pas thellimi I shtratit të këtij kanali mbetet një detyrë parsore në mënyrë që të shmangen rastet e përmbytjeve të këtij fundi dimri dhe të fillimit të pranverës së ardhshme.